Policia e Shkodrës ka nisur procedimin në gjendje të lirë për veprën penale shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor për 17 vjeçarin që drejtonte motomjetin elektrik që u përplas me biçikletën me të cilën lëvizte shtetasi ML. I moshuari vjen të jetë nën kujdesin e mjekëve. Ndërkohë, prokuroria nisi procedimin në gjendje të lirë për shtetasit VD, 46 vjeçë, banuese në fshatin Ishull Shëngjin, pasi dje në aksin rrugor Shkodër-Lezhë automjeti që drejtonte është përplasur me automjetin me drejtues shtetasin DJ, 71 vjeç. Si pasojë janë dëmtuar lehtë shtetasi DJ dhe pasagjera në automjetin e tij. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Vaudès referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin IB, 54 vjeç, banues në fshatin Mjet, pasi është konstatuar duke shfrytzuar zallin e lumit Drin. Një ditë më parë ka kallëzuar shtetasja ESH, 40 vjeçe, se është larguar nga banesa vllai i tij, shtetasi KSH, 43 vjeç. Policia po punon për gjetjen e tij. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.